Votimi me dy opsione që banorët e veriut të vendit e kërkuan ku letës e shtetit i mori 252.000 euro. Kaq të holla Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndau për votimin për ose kundër shkarkimit të kryetarëve shqiptar të katër komunave veriore. Votimi u konsiderua i dështuar me që veç 254 persona shfrytzuan të drejtën e tyre, nga 46.556 sa e patën një mundësi të tillë. Kjo shifër qënë në rrëth 705.000 euro shumën që Republikës i kushtoj, si shkak i dërheqjeve të kryetarëve serb për 5 vjetë. Tërheqja atyre më 2022 detyroi mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme më 23 prill të vitit të kaluar, të cilat kushtuan 142.000 euro. Më shumë para, kuletës shtetërore i morën ato të 19 maj të 2019-ës. Zgjedhjet që u mbajtën pas dërheqjes së kryetarëve serb për shkak të taksës 100% ndaj produkteve serbe kushtuan 311.791 euro. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi vlerësojnë se harxhimet për votimin e së dielës kanë mundur të evitoheshin. Ka mundur të zgjidhen më lehtë kjo punë duke ofruar dërheqje këta katër kryetarë të komunave në mënyrë që të mos zhvillohen dy procese. Naimi Akaj nga IKD thot se 252.000 euro të harxhuan për një proces jo kushtetues. Ato e në realizu në si zbatim e një ullëzimit administrativ të cilin e ka miratu Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal, rrëdhimisht KCZ-n e ka shti në veprim një akt nënligjor i një ministrit të një ministria. Dështimi votimit për rrëzimin e kryetarëve pa mundësën tash mbajtjen e një të tilli para 12 muajve. Zgjedhjet e rregullta lokale në vend mbahen vitin tjetër.